Rryshfeti në Shqipëri nuk mungon as në radhët e ushtrisë. Dhënia e parave kundrejt dërgesës së trupave paqëruese në Afganistan ka zënë një hapësirë të veçantë në raportimet e ish ambasadorit amerikan në Tiranë John Withers. Në kablogramën që mandatën 14 nëntor 2008, ish diplomati ka bërë një raportim të detajuar ku flitet për korrupsionin në radhën e ushtarakëve, një vend të veçantë të cilit zë dhe emri i shefit të ri të forcave të armatosura Xhemal Gjunkshi. Kablograma e Withers nis me një hyrje të fortë, ku thuhet se Ministria Shqiptare e Mbrojtjes u zhgënjye kur mësoi se misioni në Irak ishte përfunduar në fund të dhjetorit, për shkak se ishte lënë jashtë koalicionit të vendeve që do të vazhdonin misionin e tyre paqëruetës. Shkak për zhgënjimin e thellë është bërë ndërprerja e marrjes së rryshfeteve që bëi për dërgimin e trupave paqëruetës. Kjo praktikë korrupsioni sipas Withers nuk ishte ere dhe vazhdonte prej kohësh. Ambasadori asaj kohe kishte mundur të mblidhte informacione jo zyrtare se komandantët e lartë të ushtrisë kërkonin një rryshfet për 7000 dollarësh nga çdo ushtar që donte të nisej për në Irak ose Afganistan. Kjo shumë ishte gjysma e shumës së parave të cilët trupat merrnin si pagë gjatë qëndrimit të tyre 6 mujor, në bazë të kuotës prej 80 dollarësh në ditë. Shumica e ushtarëve nuk e përballonin dot shifrën e rryshfetit, kështu që detyroheshin ta merrnin borxhet as shlyenin pasi iknin në frontin e luftës. Përveç kësaj shifre të lartë, ish ambasadori theksonte se pagesa e ushtarëve në zonat e luftës ishin të mira për jetesën shqiptare dhe ata e paguanin me dëshirë gjobën e vënë për të ikur në luftë. Gjithsesi, në lidhje me këtë fenomen pati dhe një fluks ankesash. Në tetor të atij viti, një grup ushtarësh nga regjimenti Komando i dërguan një letër forcave të armatosura, ku pretendonin se kolonel Xhemal Gjunkshi, tashmë shefi shtabit të përgjithshëm, asaj kohe komandant i regjimentit, u kërkonte rryshfete dhe ishte i përfshirë në një skemë të gjerë korrupsioni. Komandot arritën deri në pikën sa kërcënua se faktet do ja dërgonin New York Times-it për publikim.